Me sa duket, planet për rikthim në televizion për momentin mbeten ende të largëta për Arbana Osmanin. Ditën e sotme, moderatorja shumë e dashur për publikun ka njoftuar se ka nisur punën për projektin e saj të ri. Bëhet me dije se Arbana Osmani ka konfirmuar se do të sjellë për publikun intervista në formatin podcast, një zhanër mjaft i përhapur i cili është përqafuar mjaft mirë nga publiku shqiptar. Nuk dihet ende se kur do të jetë gati për publikun projekti i ri Arbana Osmanit, ama një gjë është e sigurt, kurioziteti për rikthimin e saj është mjaft i madh. Paralelisht me këtë projekt, Arbana i është përkushtuar fushës së biznesit, ku tashmë restoranti i saj ka 3 pika të ndryshme për klientët. Nga ana tjetër, Arbana Osmani ka deklaruar para pak ditësh se ka filluar punën për një projekt tjetër televiziv, të cilin ajo ka lënë akoma enigmë.